Truth or dare? A je gati me i zbulu disa të vërteta? Përzgjedhni të vërtetën apo sfidë? Vërtet. E vërtet. A ke dërgu ndonjëherë mesazh gabim, personit gabum edhe cili ka qenë? Unë dërgu një shokit, që thot, që ma një taksi të Dhe gabim. Veç që mi shkru taksi, ti ke shkru... Po, shokit. Ta lujti taksistin A, shumë. po. Të vërtet apo sfidë, po dojne? Vërtet? Të vërtet prapa? Po. Ko këtë shumë të sinqert. A të ka ndodhë ndonjëherë me pëlqy dikon që është një lidhje? Jo. Jo. Ta po guxëm. Vërtet. E vërtet. Cili është mesazhi i fundit në telefon? Hajde, Prej femrës. prej femrës çka të ka shkru? TikTok. Po, ja kom bo diçka keq, valla pse? Çka ko këtë? Çka nuk e pash mesazhin, tregojm. Ë Hajde, se nuk pendojna me shikus, nuk pendojna me shikus, ju po këtë shumë. Tash ju dytë jeni përgjigj baraz me pikë, jeni 2 me 2, edhe na duhet gjithqysh me bu një sfidë. Shko përqafo dikën që ka veshur ngjyrën tënde. Cila është ngjyra jote e preferuar? E, kuqa? E kuqa. Okej, e gjejna dikën me të kuqen, aq tash. Ngjyra e kuqe shumë i ngjan. Thuaj një kalimtari të një nga dikur, a s'ko këtë qajoj. Ty po ndohë është ty e njëshme diku. Të kom po. Wait a minute. Nejse, na fal. Who Kaloj are you? Tu 30 euro dhe 30 giga internet prej Supersim edhe tash e tutje i vazhdoni edhe sfidat online që shto. I ndani tash jo. Faleminderit. Super dojnë. E tash është rradha jote. Tregona në komente nëse e kishim lujt këtë lojë me ty, cilën e kishe zgjedh, të vërtet apo sfidë. Edhe mos harro me supersim.al çdo sfidë ka shpërblimin e vet.